Intelektualen dhe adhëtaren e shquar se Vasti Kiriazi e përcollën në banesën e fundit 5 veta. Arkivolin e vendosur në një karrocë e shoqëronin dy nuset e djemve, kuzhinjerja e Institutit Kiriazi, besa e saj e vogël dhe karrocieri. Ishte muaj gusht i vitit 1949. Djalin e saj, Gjergjin, si dhe bashkëshortin të mirënjohorin Kristo Dako, i ekzekutoi regjimi komunist. Për të birin i thanë se ishte vetvrarë në burg, shkoi të shikon të trupin e të birit, por s'ja treguan, në mbrëmje vajti Buzlumit, bashkë me njeriun e saj të afër, atje ku hidhin trupat pa jetë, e njohu të birin, bështjel me një qarqat të grisur, vajtoi mbi djalin e saj, po afronte agu, e tërhoqi dhe e fsheu, nga frika se mos e shikonin, me mendimin se do të varroste të nesërme, por nuk e gjeti më, një traktor kishte pluguar deri Buzlumit, edhe djalin tjetër Aleksandrin e kishte në burg, me një këmbë të paralizuar nga torturat. Djemët e Sevastis kishin përfunduar shkollën e mesme në Amerikë, pastaj u diplomuan në Robert College në Stamboll dhe vazhduan specializimet në Rom. I vrau dashuria për vendin e origjinës. Ja, kështu i mbylli syt Sevastia, kjo grua emancipuar dhe me ndjen dritur, nën peshën e dëshpërimit të thellë dhe diktaturës vrastare. Kontributet e kësaj familje të shquar u fshin nga regjistrat e kohës, veti vetëm kujtimi i shkollës Vashave në Korçë dhe drita që përhapi familja shqiptare Kiriazi me origjinë nga manastiri, po me pronat e familjes Kiriazi, të nipërve dhe mbesave, çfarë ndodhi? Zotruesit e tyre u larguan me përdhunë, u nxorën në rrugë, provuan kalvarin e gjatë të ndëshkimeve të pamerituara. Kjo mënyrë sjellje ju shndrua në frymë dhe këtë fat të trisht provuan shumë intelektual për 50 vite me radhë. Do ju sjell rrëfimin tronditës publikuar nga portali Kujto.pl, kur Miru Shpërmeti u pushkatua nga regjimi komunist, la pas bashkëshorte, Bedrie, e cila ishte i në muajin e fundit të shtatzanis me fëmijën e tretë, kishte dhe dy vajzat vogla, Ifeten dhe Ermirën. Dy muaj pas pushkatimit të Mirushit, erdhi një jetë i biri, Esmeri, nuk e njohu kur babajnë e ti. Miru Shpërmeti kishte qenë një ndër inxhinierët e talentuar të Tiranës së viteve 40. I diplomuar në Universitetin e Padovës në Itali, ishte një ndër intelektual të rëndësishëm të kryeqytetit, u akuzua padrejtësisht si pjesë e grupit të inxhinierëve të Knetës Malikit dhe u pushkatua bashkë me tjerë, gjithashtu të pafajshëm, kështu do të ndodhte edhe me tjerë në vazhdimësi. Familja Miru Shpërmeti jetonte në atë kohë në një vilë të vogël dhe komode në rrugën Budi, në Tiranë, ishte shtëpia që e kishte ndërtuar vetë, pasi ishte inxhinier ndërtimi. Pak muaj pas pushkatimit të Miru Shpërmetit, regjimi komunist vendosi i ta boj familjen e tij nga banesa. I biri ka përcjellë për jetimet e nënës, të cilat s'mund të harrohen. Largimi nga banesa ishte ngjarja më e rëndë që ndodhi nënës pas vrasjes së babait tim, Miru Shpërmetit. Më ka rrëfyer me mira herat histori se kur nuk i hiqej nga mendja. Ato ditë kur nëna po përjetonte dhimbjen për të shoqin e pushkatuar, njerëz të panjohur vinin shpesh te vila jon dhe hynin në çdo qoshe të shtëpisë për ta parë. Shoqëroheshin me policë të diktaturës. Në njërën prej ditëve një çiftëri erdhën si vizitor të padëshiruar në shtëpinë tonë. Kishin hyrë në çdo dhomë, në çdo cep të shtëpisë. E më pas edhe në bachën e bukur, të cilën e kishte projektuar me finesë babaj. Pas vizitës, çifti i ri, që dukej se ishin të rëndësishëm për regjimin, kishin thënë se ju pëlqente shtëpia. Nuk kaluan pak ditë dhe policët e diktaturës zbarkuan para shtëpisë dhe detyruan maman me dhunë të largohej menjëherë nga banesa e saj. Nuk e lejuan të merrte asnjëherë ditë shtëpisë. Gruaja e tmerruar me beben dorë dhe vajzat e vogla kishte nisur të mblidhte disa plaçka domosdoshme dhe krevatin tim. Isha vetëm 2 muaj, por gruaja e re komuniste i kishte thënë nënës që atë krevat nuk mund ta merrte me vete, se i duhej atyre. Mamaja e tmerruar i kishte thënë se krevati duhej për djalin e saj të porsalindur. Mund të merrni çdo gjë, po jo krevatin e bebes, se djepi i foshnjës nuk i grabitet askujt. S'ka ndodhur kur. Por gruaja kishte urdhëruar që krevatin e donte ajo për fëmijën e saj. Mamaja u detyrua të dëgjojë edhe thirrjen e kopshme të çiftit të ri komunist. Fëmia juaj nuk meriton këtë krevat, madje nuk meriton të jetojë. Kështu mamaja ime Bedria u largua nga shtëpia e saj, me pak recka e me ne fëmijët e mitur, e detyruan të jetonte në një bodrum në një lagje të Tiranës, një bodrum që pas pak kohësh do të shembej duke na rrezikuar jetën. Unë nuk e harroj kur vuajtjet e kohës diktaturës, aq më pak mund të harroj dhimbjen e nënës time për babain që na pushkatuan, e gjithaq edhe dhimbjen për dëbimin nga shtëpia që babai e kishte ndërtuar vetë. Kështu rrëfen Esmer Përmeti, i biri inxhinierit të pushkatuar nga regjimi.
Kur e shmer përmeti bashkë me nënën e tij dhe dy motrat u larguan nga banesa e tyre, çifti komunist Panajota dhe Vasil Konomi jetuan në vilën e bukur dhe atje i rritën fëmijët e tyre. Krevati i birit të mirush përmetit mbeti aty për të shijuar nga fëmijët e çiftit komunist Konomi. Në borrin e bukur të vilës së mirush përmetit do të thithte hapat e saj kysh në vogli, vajza e përkëdhelur e familjes komuniste, Lulieta Konomi. Me rrëzimin e diktaturës komuniste, e shmer përmeti dhe familje tij nisën përpjekjet për të marrë banesën e tyre të garbitur nga regjimi që sapo ishte rrëzuar. Ju deshin shumë përpjekje dhe betejë ligjore për të kthyer në shtëpinë e garbitur, sepse Lulieta, bie e familjes Konomi, ishte inxhiniere rëndësishme e ndërtimit dhe bëri përpjekjet maksimale për të mbajtur banesën e garbitur për prindrit e saj. Një betejë ulët e pamëshirshme, por aq se pamëshirshme kishte qenë garbitja e saj. Do të shkojmë te një tjetër histori edhe më dhimbshme se sa ajo e familjes Përmeti. Le të kthehemi te Sevasti Kiriazi e të ndjekim fillin e familjarëve të mbetur të saj. Pak muaj pasi ndroi jetë në rrethanat e një dëshpërimi tronditës, familje mbetur jashtë qelie u detyrua nga motra e Sevastis, Parashkevi Kiriazi. Pasi u grabit prona e tyre në Kamës, ku ishte edhe instituti Kiriazi, Parashkevia ja doli të blinte një shtëpi në Tiranë në rrugën Halimxhelo. Ishte një shtëpi private. Vila e saj mbante numurin 28. Parashkevia jetoi aty bashkë me familjen e Aleksandrit, Rozin dhe tre fëmijët. Në vitin 1953, Aleksandri u lirua nga burgu, ju rikthye jetës bashkë me bashkëshorten, tre fëmijët dhe me tezin Parashkevin. Në vitin 1970, Parashkevi Kiriazi ndroi jetë. Ndërkohë Aleksandri me familjen e tij vazhduan jetën banesën që ju kishte blerë tezja, deri në vitin 1975, por Aleksandri vazhdon të tishtë në shenjestër të regjimit dhe vazhdimisht i sulmuar. Më 15 tetor 1975, me akuzat sajuar nga sigurimi shtetit, Aleksandr Dako u internua në talet Lezhës. Pak muaj më pas, në janar 1976, vilën e tij zaptoi familje Todi dhe Lulieta Bozos. Nuk e dim nëse ishte rasia po fat i kërkuar prej Lulieta Bozos, që ishte rritur në shtëpinë e grabitur të një inxhinieri të pushkatuar nga regjimi, e të nësuronte më pas në shtëpinë e grabitur të një tjetër inxhinieri të burgosur si kundërshtari regjimit. Por e vërteta është që ajo e grabiti shtëpinë e birit Sevasti Kiriazit, ashtu siç prindrit e saj kishin grabitur shtëpinë e inxhinierit të pushkatuar Mirush Përmeti. Duket sikur komoditeti Lulieta Bozos varej direkt nga pushkatimet e intelektualëve të Shqipërisë nga diktatura. Ndaj, dhe ndoshta duket kaq e zakon ta dëgjosh Lulieta Bozon të flasë me simpati për atë kohë diktaturës komuniste, kur vritej Mirush Përmeti dhe shtëpia e tij grabitej nga prindrit e Luljetas, e kur vritej djali i Sevasti Kiriazit të burgosej e internohej djali tjetër për t'i lënë shtëpinë Luljetës, nuse bashkëshortit saj komunisti devotshëm. Gazetarët kanë siguruar dokumente dhe fakte i tregojnë të plot historinë e grabitjes së pronës familjes Dako. Një artikull i posaçëm i kushtohet kësaj historie, ku publikohen për herë të parë dokumenta i tregojnë se si përmes skenarëve të shëmtuar të sigurimit shtetit, familja Bozoja doli të internojë Aleksandr Dakon dhe t'i grabis vilën me numër 28 në lagjen Halimxhelo në Tiranë. Komunistët i gëzuan pronat e grabitura dhe suhyri gjemp në këmbë dhe aska për të hyrë, gjersa turmat i Duart Trokasit. Faleminderit.